Përshëndetje të dashur fëmijë. Dhe sot përvazhdojmë të njihemi me shkronjat e alfabetit të gjuhës shqipe. Dhe sot do të njihemi me shkronjën L. L e madhe e shtypit, shkronjën L të vogël të shtypit. Shkronja L bën pjesë në grupin e bashtingëlloreve. Është bashtingëllore. Çfarë shohim tek teksti? Shohim një fjalë, lapsi, është një fjalë që fillon me shkronjën L. Të bendojmë të gjejmë dhe ne së bashku me mësuesin fjalë që fillojnë me shkronjën L ose që kanë në trupin e tyre shkronjën L. Mund të themi fjalën libër, lodër, luan, laps, po e thamë dhe fjalën laps këtu, lodër, e fjalë të tjera që mund të mendojmë pra dhe të gjejmë. Le të dëgjojmë së bashku me mësuesin tek libri digital pjesën që kemi dhe këtu tek teksti dhe më pas ta përsërisim dhe ta diskutojmë së bashku. Klasa jon ka plot gjëra. Ajo ka disa tavolina dhe karike. Mbi tavolina ka fletore dhe lapsa. Në mur ka një tabel të madhe të zezë. Ka një bibliotek me shumë libra. Mbi komodin ka një glob. Glob, tabel, bibliotek, laps, fjalor, libër, fletore. Stilo laps. E të lexojmë dhe ne së bashku me mësuesin pjesën që kemi tek teksti dhe më pas fjalët që kemi me etiketë tek figura. Klasa jon ka plot gjëra. Ajo ka disa tavolina dhe karrige. Mbi tavolina ka fletore dhe lapsa. Në mur ka një tabel të madhe të zezë. Ka një bibliotek me shumë libra. Mbi komodin ka një glob. E shohim pra dhe figurën të klasës, tek teksti. Çfarë thot fjali që ne lexuam? Klasa ka plot gjëra, ka tavolina dhe karrige. Çfarë ka mbi tavolina? Ka laps, fjalor, libër, fletore, stilolaps. Çfarë ka tjetër në klasë? Lexuam tek fjali. Ka një bibliotek pra, me shumë libra, ka një tabel dhe mbi komodin ka një glob. Pra fjalët janë me etiket, kanë shkronjën L, fillojnë ose kanë në trup pra shkronjën L. Ja ta gjejmë shkronjën L tek ushtrimi 1, ta rrethojmë dhe të numërojmë pra sa shkronja L të madhe të shtypit ose L të vogël të shtypit, pra do të gjejmë tek fjalët. Mësuesi apo i lexoni, ju gjeni dhe i rrethoni. Laps, glob, tabel, luan, ledja, fjalor, fletore, lule, zile, libër, klas, letër, learti, bibliotekë e fjala stilo laps. Shumë bukur tek ushtrimi 2. Çfarë do të bëjmë si pas modelit, pra na ndihmojnë edhe figurat, do të plotësojmë në fillim shkronjën L të madhe të shtypit dhe poshtë shkronjën L të vogël të shtypit. Atëherë na formojnë fjalët, libër, glob, librari dhe fjala lulishte. Sot, tek pjesa e gramatikës, do të ushtrohemi të bëjmë pyetje me këtë fjalën sa. Fjalën sa, e gjithmonë bëjmë pyetje kur duam të dim një sasi. Pra, sa lapsa ke ti, unë kam një laps. Sa lapsa ka ai, ai ka dy lapsa. Sa libra ka ai ajo, ai ka një libër, ajo ka dy libra. Pra, sot po ushtrohemi të bëjmë pyetje me këtë fjalën sa, pra, gjithmonë e përdorim kur duam një të dim një sasi. Gjithashtu, çfarë shohim dhe fjalën me të kuqe? Kemi dhe foljen kam, përdorimin e foljes kam, dhe se si ajo ndryshon si pas vetave. Le të ushtrohemi dhe ne duke ju përgjigjur pyetjeve, tek teksti dhe të formojmë dhe dialog të thjesht. Sa tavolina ka në klas? Në klas ka dy tavolina.
Ju mund të thoni në klasën tuaj sa tavolina ka. Sa karige ka në klasë? Në klasë ka një karige. Në klasë ka dy karige. Sa libra ka në bibliotekë? Në bibliotekë ka disa libra, se në bibliotekë ka shumë libra. Pra, kështu mund të pyesim, pra edhe për gjëra të tjera, për shembull te klasa, sa lapsa ka në klasë? Në klasë ka disa lapsa. Në bibliotekë ka disa libra ose në bibliotekë ka shumë libra. Tek ushtrimi 3 do të lexojmë pra fjalit që na janë dhënë dhe kemi fjalë të cilat fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën L. Luani luan me Luanin lodër. Unë jam Luani, pra kur është emër i njeriu, unë luaj me Luanin lodër. Pra kemi fjalën Luani të përdorur dy herë. Në fillim fjala Luani është emër njeriu, është përdorur pra shkruar me shkronjën L të madhe të shtypit dhe Luani, pra ku kemi tu Luani lodër, është përdorur pra me shkruar me shkronjën L të vogël të shtypit. Tek ushtrimi 4, pra do të zbavitemi duke rrethuar shkronjën L. Kujdes te grafiku i shkronjës L, çfarë shohim? Pra ku e ka këtë themi si dorë, e ka në krahun e djathtë. Pra kujdes të mos të ngatërrohemi. Atëherë dhe ju do të rrethoni shkronjën L. Ja të fillojmë së bashku me mësuesin. Kujdes pra te grafiku i shkronjës L. Këtu e kemi shkronjën L që ka në krahun e djathtë, të themi dorën. Përsëri këtu shkronjën L. Këtu, si thoni, është në krahun e majtë, pra jo, nuk është. As kur e ka sipër pra dorën, atëherë këtu po e kemi shkronjën L. Edhe këtu në krahun që e ka dorën, pra e të numërojmë sa shkronja L na dolën, 1, 2, 3 dhe 4. Pra kujdes te grafiku i shkronjës L. Shumë bukur, pra kështë edhe mësimi sot për shkronjën L. Çfarë mësuam? Ne u njohëm pra me shkronjën L, thamë që shkronja L futet në grupin e bashkëshpingulloreve, mësuam fjalë që kanë shkronjën L, gjetëm dhe rrethuam shkronjën L tek fjalët e ushtrimit 1, pra mësuam dhe shumë fjalë të tjera që kanë shkronjën L, fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën L. Mësuam sot të ushtrohemi pra të bëjmë pyetje me këtë fjalën sa, duke përdorur dhe foljen kam, pra dhe se si ndryshon sipas vetave. Të bëjmë dhe ne pyetje përgjigje, të formojmë pra dialog të thjesht duke përdorur pra këtë fjalën sa. Gjithashtu, duke lexuar fjalit tek teksti, kujdes kur fjala Luani është emër njeriu dhe kur fjala Luani pra është për flet për Luanin lodur që shkruhet me shkronjën e vogël të dorës. Tani mësuesja do i thot një gjë gjës që ka lidhje me shkronjën që ne mësuam sot. Ja të shoh, a do ta gjeni? Fije, fije është i shtruar plot me shkronja i mbuluar. Mendje s'ka, por di gjithçka. Lumai që mik e ka. Çfarë është? Është libri, pra edhe një fjalë, pra fjala libër që fillon me shkronjën që ne mësuam sot. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.